Je miksuar në studio dhe si çdo herë tjetër hapësirën e këtij studio e gjejnë edhe fëmijët e talentuar nëse dëshirojnë për përkraje apo promovime të klipeve të tyre, por për t'ju informuar edhe për sukseset e tyre. Andaj un kam të ftuar Ron Terzion, njëri prej atyre i cili ka kaluar dhe testin e inteligjencës atome, njëkohësisht edhe ka promovuar edhe klipin e tij e që mban titullin Shkopi Magjik. Për ta përkrahur Ronin, gjithsesi që e kam tëftuar dhe zotri për parim Terzion. Përshëndetje, mirë se ardhët. Përshëndetje, mirë se ardhët. Jeni të mirë së ardhët. Ronin, që shmo njëhash? Shumë mirë. Sa vjetë që jam, më shmë atë rëgu për shikuesit? Jam 11 vjetë. 11. Cënë në klasë i bje me që? Në shtator dhe në klasën e 6. Në 6. A më shmë atë rëgu kur flasim për muzikën, dhe këngët, kush të ka zbuluar talentin që ti dhe me këndu? Talentin më kanë zbuluar prindërit. Besoj që në përkraje më shumë të mamit tim. Po, edhe a ki, sa këngë i ki të ditani? Kjo është kënga e parë. Kënga e parë, po besoj që ke kënduar dhe hirap tjera. Po, kam kënduar. Po, atërë të flasim pak me babajnë tënë, mirë zërë dhe të njerë zëtrim. Do doja të di cilat janë sfidat që i kalon një prind gjatë rritjes o fëmijëve të tyre dhe kurimi tek orientimi apo përzgjedhja e talenteve të tyre që mund t'i kenë? Ne si prind, tek Roni kemi vrejt një talent veçant, që ko kurejshtja e ti për një vrit dhe për gjithshme pytjet të veçanta të cilat i shtranë gjithë një, edhe kur ka qenë maj vogën, pytjet për shemblë për natyren, për astronomin, universin, koni kurejshtje të veçanë. Gjithashtu edhe për këngën, ka qenë interesuar edhe në kaluarën, edhe ka këndu kështu, ma ti për, jo që kemi bërë ndë një incizim në studio, por ka këndu kështu, edhe kemi po që ka një talent veçantë edhe për muzikën. Në si prindë, natyresht, jemi munduar që t'ja kryojmë kushtet, njërë që të armën e ti të gjej aty ku me ndonë, duke parë se, apo thënë më mirë, duke i dhënë një shtytje, apo përkraje morale. Në ato pika që ju keni pa që ka talent. Në kemi po që ka talent, Joli. A ka shkuar në shkollë të muzikës prej fillimit, do një shkollë ekstra, shkollës të regullë që kalan, apo si ja keni bërë me aktivitetet? Aktivitetet jashtë shkollës është në shkollën digitale, dhe të të shkollën aty në për programim të kompjuterve, sepse edhe aty ju kanë nështru një lojt testi para plakisht, njërë që të vrejë në afsit në matematikë, logikë, si të mësë, aty që ka një priret veçant, të zhigdhe probleme matematikore, aplikative, tjera, dhe edhe aty është një ndër në zënësit e daluar. Po. Atëherë, Ron, amë në shumë të regu, a ke programuar të shka dhe qëfar ke bërë në shkollën digitale? Në shkollën digitale kemi për fund të levelit të par, kemi pasur të bërë një projekt personal të tonin të bërë një loj. Qëka loj e ke përcil? Kam bërë një loj, kështë shumë, me thonë, e e zakonshme, për shumë e thjeshtë. Për shka shfrydzohet a e lunë? Shfrydzohet vetëm për arë këte. Nëshë për arë këte. A ledzon, a shikon video, a ku inspirohesh, do thot, në këtë lëmin? Jam, nuk vetim, nështëta vetë më pëlqen të bëj qëra. Të tila. Të tila. E sa i përket matematikës? Matematika më përqenë në shlënda më para përqyre imja. Në fakt, dhe në susim, gjithë ma më ka thënë, jene digitran. Në digitran, dhe dhe s'ki probleme me numrat, a? A të rënda, a të rëgo për përvojnë të ndë të katomi, se di që janë, është një loj testi, janë disa pytje, nuk është edhe bashkë i lejtë për ta kaluar? Në fakt, aty kanë qenë disa pytje logike, të cilat kanë qenë të vështira, nuk e ditë nëse cilat i kam përmire të sekeqë, ato nuk më ka treguar, në vetëm i kam zidur dhe rezultati më ka të 137.
Sa ka qenë maksimumi? Maksimumi nuk ka pas. Nuk ka pas, qaq e ke marrë. Kusht ka shty në fakt në shku tek shkolla Atomi? Janë zënës që përzidhen nga vetë këtë projekt, nga shkolla që propozojnë kush është më i mirë, matematika, po si bëhet? Jo, në fakt, ato vetëm ka dashur të ma bëjnë prindërit. Prindërit, të thotë me iniciativën e ju i ka qenë kjo? Me iniciativën tonë, sepse kemi vrejt një interes të zakonshëm që ka për matematikën, se që ka dhe më herët, dhe jemi njoftu për mes mjeteve dhe informimit, internetit dhe tjera, se Instituti Atomi bën një vlerësim për mes testit të inteligencës të nxënësve që kanë aftësi të jashtëzakonshme. Dhe ai ndari i kënaqur? Mendoj se mirë, ka qenë, do të thotë, si e cikë dhe djali më herë, 137 koeficienti i inteligencës. Nuk e di nëse ka qenë ndonjë maksimum apo diçka ngjajshëm i kësaj. Jo. Nuk kam njohuri. Po. Nuk e di. Atëherë, cilat janë sfidat e një prindi, cilat janë kushtet në Kosovë që ofrohen, se e dim që të gjitha aktivitetet duhet ne si prindër jashtë orareve të mësimit të angazhojmë, të dërgojmë në shkollat muzikës, në kurse, në këto. A keni hasur ndonjë vështirësi? Po, kryesisht bëhet me vetë financim. Dhe të gjitha kurset që ndjekin fëmijët bëhen me vetë financim prindërve. Kështu që nuk kemi pas ndonjë përkroje të themi nga institucionet sa i përket këtyre aktiviteteve. Sa i përket shkollës, sa i kanë të marrë orët e tyre. Orët e rregullta që kanë brenda plan programit dhe orarit e rregullt mësimor, ndërsa aktivitetet jashtëshkollore ato të gjitha duhet bën me vetë financim. Po. Nëse dëshirojmë që fëmijët tonë të kenë sigurisht, sigurisht një të ardhme më të mirë. Atë e roni me muzikën, si ke punë, që farë zhanërëve të përqenë, a këndo një kongë që për dëgjë ma shumë, po si? Ma shumë më përqenë të si pjese këngë për famishtë, për shembol pjese e... Së po një gjërët. Atë dhe regjia nëse jeni gati, më nësil në disa sekuensat të Shkopit Magic, ne kemi klipin që ju e keni realizuat, në fakt këngën, edhe të na bashkan gjithni me bisedën që jemi duke realizuar. Kusht ta ka shkru tekstin në Shkopit Magic? Tekstin në fakt më ka shkruar humoristi i njohur se shnjohet si Lalushi. Tekstet e tua kanë të bëjnë me jetën e përditshme apo si e bëjnë? Në fakt në tekstet nuk i përzgjedh vetë, por... A ke mundësi me ndërhy në tekstet të tua? Po, nëse nuk të pëlqen... Nëse nuk më pëlqen mund të them, jo, por... Ma më pëlqen. A e ndoj e knashe me këtë tekst? Ku e keni bërë klipin? Klipin e kemi bërë të këtë parku i... I qytetit? Apo i Gërmisë? Dragëdan. Po. Sa kod ka zgjatë, atë ka marrë shumë kohë dhe... A ke posë frikë, a ke posë ndë një stresë që të rinë në realizim? Kam posë e pak emocion në fillim, por pasaj nga mesi i ngjyrimit, ka posë janë shprehur lirisht. A ke ndo një idol nëse më themi, apo diken që ndjek dhe ki qef që ku të rritesh të bësh si aj? Ndo një këngëtar, aktor, sportist, apo qëfar du të bësh ku të rritesh në fakt? Në fakt, më shumë më përqem ku të rritëm të bëhem programer, për kështu si hobi, kam qëk të bëhem këngëtar. Një shumë dhe programer, bëse që është profesion shumë e perspektivë kove të fundit. Ku është që një Ronin në të ardhëmën, sotri? Ronin në të ardhëmën, e shosë që të cikë dhe vetë, Ronin, programimin e dënë shumë, dënë shumë e sfidën vetën në programim, do shta durimin e ka dveçanë, sepse mund që ndrej ka problem këtë gjatë, dhe i sa e zhjith një problem saktuar, po, edhe aty e ko dëshirë këto e shprej, atë si dëshirë, po ashtu si hobi muzikën, muzikën për kohët lirë, me pas, nuk e dhjetë tarmës, por si pas gjitha gjasam kështu dhe këtë profesion dhe ta zhjith. A mendoni që Kosova ofron kushtet mjaftueshme, apo e mendoni që në të ardhmen studimet, master dhe të tjera ta dërgoni jashtë shtetit? Si që përbën shumë prindët? Po ta shumë, t'jallëm kohës,
Njërë është herët, me sigurisht. Njërë është herët, besim që të ardhmen do të rregullohen, do të jenë kushtet më të mira. Urojmë që edhe shteti... Edhe shteti të zhvillohet, sigurisht edhe po shpresojmë për ditë më të mira. Po, edhe ne gjithashtu. Nëse i kemi thënë të gjitha, Ronja kam haruar diçka me ty. Mendoj të bëj një falënderim. Po mundesh. Falenderoj prindërit e mi, vullahun tim Zilin, që i dua shumë, por gjithashtu e falenderoj edhe humoristin e një Lalushin. Edhe më të falenderoj ty që ishe pjesë e jonë asat, dëshiroj shumë suksesën, bëse që ti ke shumë meq, shumë shok dhe të tjerë që diskutoni temat të tila, të programimeve të shkollas të tjera. Falenderoj shumë që ishe pjesë e jonë. Falenderit edhe. Ju dëshiroj shumë suksese, unë urojë të akome dhe mas disa viteve të tjera. Falenderit. Falenderit shumë.